Por si Ibro, një nga personat e përfshirë direkt në skandalin me mikrokredit, është vetë vrarë mëngjesin e së shtunës. Policia e Tiranës njoftoi se 45 vjeçari Orsi Ibro është hedhur nga një pallat në ndërtim në rrugën Ramazan Shiaku dhe përpasoj ka humbur jetën. Sipas policisë, Ibro ka qëndruar për më shumë se 2 orë në makinën e tij në garazh, ndërsa brenda mjetit janë gjetur edhe disa kapsula me helm që mendohet se mund t'i ketë konsumuar para se të ndërmerrte aktin ekstrem dhe të hidhej nga pallati. Hetuesit kanë dyshime se Ibro ka qenë drejtuesi në hije i një prej shoqërive të përfshira në skandalin me mikrokredit, ku përmes shantazhit dhe presionit, detyroni debitorët të merrnin kredi me interes më të lartë për t'i zhvatur më pas pronat dhe pasuritë. Bëhet fjalë për shoqërinë ADCA që rezulton e regjistruar në emër të bashkëshortes së tij, që po hetohet në masën e arrestit shtëpiak. Sipas hetimeve, shoqëritë Mikrokredit Albania dhe Final, në bashkëpunim me shoqërinë ADCA dhe disa shoqëri të tjera përmbarimore, nëpërmjet blerjes dhe mbledhjes së kredive të këqija, kanë krijuar së bashku një skemë mashtruese me qëllim zhvatjen e qytetarëve. Këto shoqëri kanë përdorur të dhënat personale të debitorëve, shumica prej të cilëve në vështirësi ekonomike. Prokuroria e Tiranës të premten vetëm një ditë para vetvrasjes së Ibros, kishte vënë në sekuestro shoqëritë Mikrokredit Albania dhe ADCA me dyshimin se janë krijuar nga aktiviteti kriminal. Skema zhvatjes së qytetarëve u zbulua nga prokuroria në maj të këtij viti dhe më pas gjykata me kërkesë të prokurorisë lëshoi 9 masa sigurie për personat e përfshirë për akuzën e skemave mashtruese dhe piramidale. Orsi Ibro është viktima e dytë që ka humbur jetën brenda pak ditësh pas skandalit të mikrokredive. 63 vjeçari nga Lezhë, Pal Trashaj, ditët e para të Korikut, piu fotoksin për balldyerve të prokurisë së posaçme, ku kërkonte takim me drejtuesin e kësaj strukture, Altin Dumani, për të hetuar skemën e mikrokredive, që sipas tij kishin zhvatur pasurinë. Trashaj më pas vdiq në spital.